Jemi në sheshin Skënderbeu, këtu në Tiranë. Këtu e kam Ramadan Herthisen me një shok drejtin, e unë se po shky para, se kemi arë këtu në shenjë proteste kundër gjykatës speciale që punon me shpiuna shqip forca dhe serbofurca. Edhe në përkrahje të Hashim Thaqit, po kur thojmë Hashim Thaqit, edhe me shokët e tij. Jemi arë dhe falenderoj Zotin, inshallah ka se va për liru dhe sa ma shpejt shqiptar, që me shumë e njerin edhe me Ramadan Herthisen këtu, po edhe me shumë njerëz që më taku këtu pa një partitë. Inshallah kanë se va, mirë fashëm, edhe ju faleminderit. Tiranë, 17 tetor 2025, kjo datë lidhet me shpalljen e pavarësisë që ka shpall Hashim Thaçi me 17 shkurt 2008, edhe njëjtë lidhet edhe me dashinjën e temse me 17 datë ku ndinte dot. Këtu kemi ardhur në protestë pro ushtarëve të ushtrisë të Kosovës, komandante, siç janë Hashim Thaçi me shokët e vet. Kemi ardhur me kundërshtu gjykatën speciale. Njerëzit spitliq flasin se Hashimi ka thonë edhe ka votu, po këto janë lujnat të ndërkombëtarëve. Edhe janë disa lujnat shqip forca që janë armiqtë të ushtrisë të Kosovës. Ne kemi dashur këtu me përkrah. Edhe inshallah lirohet sa më shpejt që i bërë, se shumë e njerin të njashtë dhe pat njashtë shumë takova këtu, edhe më kam bënë dhe në respekt, edhe në xhami i falem me hoxhën e brojës për ma fatë një kërë sheftin. Merë mirë që të gjitha partive këtu kish njerëz, loj shumë këtë parti ka nërë pa daluar. Edhe muslimonkat janë përkrahje të komandantët të ushtrisë të Kosovës që janë në hapë. Njerëz të gjitha treve shqiptare ka këtu, edhe të gjitha partive pa dallim ka nërë mbrojtje të shtrimtarëve me protestu. Katër burra, kry me Hashim Thaçi. Kam të bu gjitha njerëzit këtu në sheshin Skënderbeu në Tiranë. Ku kryeministri i Shqipërisë ka organizuar për këtë protestë. Edhe rruga ka qenë pa fare për makina, për autobusa, për gjitha. Edhe në kufis na kanë kontrollu fare. Ky vëlla ka ardhur këtu në protestë për krahjet të shenjtarëve. Nuk e di ku shumë, po më foli edhe po kesh. Ja që të ka vëzhgjuar në kështu.
Hare se Bilbil. Znash zoti trut Bilbil.